Zhaklin Lekatarin është një personazh I cili më e komente dhe opinionet e saj për banorët e Big Brother VIP ka tërhequr vëmendjet madhe në rrjet. Ditën e sotme regjizori Eduart Grishaj ka publikuar një foto nga përgatitjet për spektaklin e radhës. Në foton e postuar nga Eduardi në Insta Story shihen Sara Hoxha, Arbana, Eduardi, Arber Hajdari dhe Zhaklina. Mirpo kjo e fundit nuk rezulton tek personat që regjizori ka bërë tag. Black Team shkruan Eduardi krah fotos ku të gjithë janë veshur me të zeza, gjithashtu edhe Zhaku, por që emri I saj nuk figuron në asnjë cep të fotos. Duke kujtuar që edhe në primet e kaluar, edhe Arbana poston foto vetëm me Arber Hajdarin. Ndoshta kjo është një paralajmërim për përjashtim edicionin e ardhshëm të Big Brother VIP.